mbreti që ishte, do të thotë, sipas shumicës së dietarëve ishte një nga firaunët e asaj kohe në Egjipt, e pa një ëndër. Dhe këtë ëndër e pa se 7 do të thotë lop të thata, të dopta. Shkojnë dhe i hajnë 7 lop të mdhaja që ishin të mirë, të majme. Dhe ishe 7 kallin të thatë, dëvegjel, duke shku tek 7 kallin të mdhaj të mirë dhe duke i gëldit, duke i përbi ata, dhe e shek këtë ëndër diso herë dhe çuditet se çfarë mesazhi ka. Dhe kthehet tek parjeti. Dhe i thot, a ka dikush nga jo që din të ma komentoj këtë ëndër, që tash mu ka bo nga rkes, sepse jem duke po diso herë këtë ëndër. As kush nga parjeti, nga ata që ishin njerës këshiltar të ti, apo ishin njerës që mireshin me lojët ndryshme të magjive dhe falxhor, ata të cilët ishin si dietar të ti, asë një prejtore nuk diti që tja komentoj ëndrën dhe than, adgathu ahlam, wama nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin. Kjo është, dhe thët, një ëndër që s'ka kur farë realiteti, është një ëndër e përzime, dhe ndëgjaj aj, dhe thët, njëri që kujdesej për pijet e mbretit, ndëgjaj mbretin duke bisedu dhe duke kërku komentimin e ëndrës. Dhe ajnë qast e kujtoj Jusufin, që para disa vitesh, kër kështë ra në burg, Jusuf ja kështë komentu një ëndër, edhe ashtu si që kështë komentu, ashtu kështë ndodhë ëndra. Dhe kjo, tha, une e di komentimin e saj. Dhe të gjithë u këthyn ka aj, sepse aj nuk ishte njëri që kështë drejt me full natë me gjilis, natë kuvend. Për këtë shka, të gjithë u këthyn, tha, nëse mbesoni mu, oni ja gjoj se kush ka me më komentu ëndrën e mbretit. Dhe ardhëk Jusufi alayhi salatu wasalam ky njeri. Dhe i tha, Jusufu ayyuha as-siddiq. Jusuf, o ti njeri i sinqert dhe besnik. Para se të fliste, para se të tregonte diçka, i tha, o ti njeri i sinqert dhe besnik. Eftina fi 70 baqaratin. Tregona për komentimin e një ëndre, 7 lop të thata të dëpta, i hajnë 7 të plota dhe të majnë e mirë, thot dhe 7 kallin të thot, i marin dhe i gëltisin 7 kallin të mirë. Thot, qëfar komentimi ka kjo? La'alli argju i len nasi, la'allahum ja'lemun. Ndo shtaune, kur të këthejhna tek njerëzit dhe t'ja komentoj, ëndrën tone, ka për të ndiku kjo që ti me dal nga burku. Jusufi alayhi salatu wasalam ja komentoi ëndrrën. Dhe i tregoi që tash keni për të kalu 7 vite të vështira. 7 vite që do të ketë thatësi, do të ketë uri, do të ketë vështirësi për ju. Por nëse këto vite, do thot para se të hynë këto vite, ju përgatitni mirë dhe dini që resurset e juve, ushqimin dhe do thot rezervat e ujit ti shfrytëzoni mirë dhe të keni një lloj menaxhimi siç duhet, kanë për t'ju shty deri në 7 vite tjera që ato 7 tjera pas këtyre të thotave kanë më qenë vite të bereqetshme dhe të që kanë më pas bollok dhe kanë më pasën begati të mjaftueshme. Dhe ja komentoi këtë ëndër dhe u kthy dhe ja rrëfej mbretit komentimin e Jusufit alayhi salatu wasalam. Kur ndëgjoi mbreti dhe ndëgjon që të gjithë paria e tij kët komentim, atëra u habitën me dijen dhe me komentimin kaq të bukur që kishte bërë Jusufi alayhi salatu wasalam ndërsa së mbretit. Dhe mbreti i fasionu me kët komentim dhe i pa që të gjithë ata që i kishte përreth se nuk ishin sinqert kur i thanë se kjo është një ëndër që nuk ka realitet. Dhe kjo është një ëndër që nuk ka komentim, sepse ata flisnin nga rrafshi që ata nuk dinin. Ata flisnin me padituri, me ignorancë. Jusufi alayhi salam foli me dije dhe me largpamësi dhe kuptoi realitetin e ëndrës. Për këtë shkak u kthy nga ata dhe tash dëshiroi mbreti që të gjithë atyre t'u jap një mësim, dhe që të gjitha t'i largoj nga të qenurit, edhe thot
këshilltar të mbretit dhe kërkoi që Jusufi t'i sillej atij dhe të jetë estehlisu li nefsi, të jetë këshilltar personal i mbretit. Dhe të ketë një pozitë dhe të ketë një respekt veçantë tek mbreti.